Me shtë dashur, çdo rregull ka edhe përjashtime. Kjo vlen edhe për vendimet e miratuara me 5 janar nga qeveria gjermane dhe kryeministrat e 16 landeve të Gjermanisë, me të cilat ju kam njoftuar në dy videot e fundit gjëre gjatë. Landi Renania Veriore-Vestfalia, pra e Nervesh-Kurt, i cili është landi me numrin më të madh të banorëve në Gjermani dhe ku jeton një numër shumë i madh i shqiptarëve, vetëm pak orë pas vendimeve të kancelarës Angela Merkel dhe kryeministrave të 16 landeve, ka vendosur të modifikoj këto vendim. E ky vendim është shumë i rëndësishëm pra për të gjithë ata që jetojnë në këtë land dhe udhtojnë në vendet e rrezikuara ku bëjnë pjesë, edhe Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali i Zi, Bosnia-Hercegovina, Zvicra dhe shumë vende të tjera. Në listën e vendeve të rrezikuara në Gjermani ndryshe janë më shumë se 160 vende. Ministria e Punës, Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale e Landit Renania Veriore-Vestfalia ka vendosur të modifikojë pra rregulloret për hyrjen nga zonat dhe vendet e rrezikuara. Në vendimet e këtij landi thuhet se personat që jetojnë në këtë land kanë të drejtë të zgjedhin të shkojnë në karantinë 10 ditore apo të bëjnë një test ndaj virusit korona. Edhe më konkretisht, pra miqtë dashur, kjo do të thotë: nëse keni një test negativ ndaj virusit korona, që nuk është më i vjetër se 48 orë dhe është bërë në vendet e certifikuara, atëherë nuk keni nevojë të futeni në karantinë 10 ditore në landin e Nervi. Testet mund të bëhen edhe në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni të Veriut, Serbi, Malzi dhe vendet të tjera, por në vendet e certifikuara. Të vlefshme janë edhe ato që në Gjermani quhen shnel test, pra testet e shpejta. Nëse eventualisht nuk keni bërë ndonjë test në vendin ku keni qenë, prej nga jeni kthyer, pra testin mund ta bëni edhe në aeroportet e landit Renania Veriore-Vestfalia apo te mjeku i shtëpisë në Barnatore dhe në vende të tjera. Në vendimin e kësaj ministrie thuhet se testet duhet t'i paguani vetë, ndërsa rezultatet e testit duhet t'i pritni në shtëpi. Pra, menjëherë pas ardhjes në Gjermani, duhet të bëni testin, të futeni në karantinë dhe të pritni rezultatin, e nëse testi del negativ, atëherë mund të dilni nga karantina. Por unë personalisht, me qëtë dashur, ju rekomandoj gjithmonë që për të gjitha të konsultoheni edhe me entin e shëndetit publik, pra Gesundheitsamt. E këto lekcime nuk përjashtojnë domosdoshmërinë e regjistrimit në faqen e internetit einreiseanmeldung.de. E për ata që eventualisht nuk e din se cilat janë qytetet kryesore, pra në landin Renania Veriore-Vestfalia, këtu janë Düsseldorfi, Dortmundi, pastaj Kölni, Boni, Aachen dhe shumë qytetet e tjera, München, Gladbach, Essen e tjere tjere. Pra, por ju mes, që jetoni këtu me siguri që e dini më mirë se unë. Me shtë dashur, këto regula për karantinime dhe teste nuk vlenë për Britaninë e Madhe, për Irlandën e Veriut dhe për personat që vinë nga këto vende duhet të kenë me vete një test negativ, por për shkak të rrezikut të veçantë të përkapjes së virusit të ri që është përhapur në këto vende, pra ku është bërë mutacioni i virusit, personat që vinë nga atje duhet të futen në karantinë 10 ditore. Karantina 10 ditore mund të shkurtohet të pas 5 ditësh nëse e bëni një test tjetër dhe testi del negativ. Në këtë rast testimi është falas, pra për dallim prej vendeve të tjera. Por kjo vlen vetëm për personat që vijnë pra nga Britania e Madhe, Irlanda e Veriut dhe Zelanda e Re dhe jo për vendet të tjera. Unë po e them sepse ka edhe shqiptarë të cilët jetojnë atje dhe eventualisht duan të vinë në këtë land.
Landi Nord Rhein-Westfalen, Renania Veriore, Vestfalia, apo shkurt NRV, si të doni pra, ka pasur edhe deri tani rregullat të ndryshme për shkak se një qytet në Münster ka shpallur të pavlefshme vendimet për karantinime nëse personat vijnë nga një vend ku niveli i infektimeve është më i ulët sesa në vendin ku jetojnë në këtë land. Por, edhe njëherë miq të dashur, rregullat e fundit janë ato që thash pak më lart. Pra, duhet të keni një test negativ që nuk është më i vjetër se 48 orë. Testin mund ta bëni edhe në Gjermani në aeroporte banatore tek mjeku apo dhe kudo tjetër ku bëhet dhe të futeni në vet izolim ta presni rezultatin ose të futeni në karantinë 10 ditore. Si të doni pra. Ndryshe ka dhe disa përjashtime të tjera. Nga karantina e detyrueshme përjashtohen personat që kalojnë tranzit nëpër Gjermani. Në përgjithësi, kalimi tranzit është pa problem, si dhe personat që kanë qenë në ndonjë vend tjetër më pak se 24 orë. Përjashtohen edhe personat që vinë për vizita tek të afërmit nga vende tjera pra, dhe këtu qëndrojnë më pak se 48 orë, pastaj diplomatët, shoferët e autobusve dhe kamionve e tjere e tjere. Por këto rregulla mund t'i gjeni në faqen e landit të NRV. Edhe një përjashtim tjetër, të gjitha këto rregulla vlejnë vetëm për personat që kthehen nga vendet e rrezikuara jashtë Gjermanisë. Listën e vendeve të rrezikuara mund ta gjeni në faqen e Institutit Robert Koch. Ndërsa, për personat që lëvizin brenda Gjermanisë, sepse kam pasur edhe pyetje për këtë çështje, në landin NRV nuk ka ndonjë rregull të veçantë për karantinim apo për teste. Pra, të paktën nuk ka deri tani. Nëse ka ndonjë ndryshim, unë me siguri që do t'ju njoftoj sa më shpejt që është e mundur këtu në kanalin tim në YouTube apo dhe në faqen time në Facebook. Ndaj, besoj se vërtet ja vlen të abonoheni dhe t'i shpërndani këto informacione. Të gjitha këto rregulla në landin NRV vlejnë prej datës 5 janar pra të vitit 2021, ndërsa me rregullat që vlejnë në pjesë tjera të Gjermanisë ju kam njoftuar gjërësisht në dy video të fundit për rregullat e reja pra që vlejnë prej datës 11 janar deri në fund të janarit të paktën. Por, të them shkurt, për futje në lande tjera duhet të keni një test negativ, duhet të futeni pastaj në karantinë 10 ditore e karantina mund të shkurtohet nëse pas 5 ditësh bëni një test dhe ky test del negativ. Por, me këto rregulla, siç e thash edhe një herë, ju kam njoftuar në dy videot e fundit, ndaj besoj se ja vlen të shikoni nëse eventualisht diçka nuk e keni të qartë. Unë ju falenderoj natyrisht shumë për vëmendjen dhe miropafshim së shpejti me informacione të tjera.